Ekziston rreziku I një konflikti civil dhe sot dëgjoja zotin Meta I cili më sa shoh e ka marrë përsipër edhe ai të bëjë rolin që I takon gjanë me kushtetut është garanti I kushtetutës I unitetit të kombit. Por dhe shqetësimi I tij është shumë I madh për atë që mund ndodhte dhe si mund të përshkallëzojë situata. Ekziston kjo rrezik? Në fakt kjo është pyetje drejt për drejt për qeverinë, është qeveria e ka për detyrë që të menaxhojë situatën dhe ju garantojmë që do të marrim gjitha masat që jo vetëm dita e zgjedhjes, por gjithë fushatat zgjedhore të jetë e qetë. Dhe por përsa I përket gjithë gjërave që njerëzit dinë edhe mendojnë, edhe gjithë tjera që janë publike. Përsa I përket akteve kriminale, mos më kërkoni mua që të dëshmoj këtu se çfarë do të bëjë forcat e rendit, forcat ligjzbatuese, por ne civilët, ne do përpiqemi të administrojmë procesin zgjedhor, ne jemi tashmë në fushat, ne si deputet, si drejtues politik, si struktura partie, jemi me proces shumë të vështirë për zgjedhjes së këshilltarëve, përveç se për zgjedhjes së kandidatëve që ka filluar kristalizimi I tyre në shumicën e 61 bashkive, ne kemi detyrën të nxjerrim njerëzit në votim, ne kemi detyrën të shkojmë shtëpi në shtëpi, të kërkojmë votat në çdo garë tjetër elektorale, ne kemi detyrën të shpalosim programin e Partisë Socialiste për pushtetin vendor, ne kemi detyrën atë që bëmë së bashku në fillim që të themi njerëzve sa mirë bëri kjo reformë territoriale dhe se sa shumë kjo reformë territoriale ka ndikuar drejt për drejtë në jetën e njerëzve. Ne do bëjmë mirë që të kërkojmë, vazhdojmë të kërkojmë opozitës të marrë pjesë, edhe debati për reformën territoriale, me që ma përmendët, është një debat që ka të bëjë me këtë që po folëm sot. Atëherë nuk morëm pjesë në reformën territoriale, u të rogjëm, bojkotuan komisionin e përbashkët drejtuar nga Fino, nuk morëm pjesë, tani janë kohë, po jo pse ju morët vendimet një anshme, po vendimet do ishin marrë. Ne I morëm me partnerët tanë ndërkombëtar, mbani mend se sa shumë pozitivitet morëm nga ndërkombëtarët për reformën që bëmë,